ky ka marrë vajzën e ka prodhonu. Kanë qenë në marrëdhënie, dashurie me njëri tjetrin. Po. Duke qenë marrëdhënie dashurie, her pas here, siç ndodhën në dom, diçka nuk ka funksionuar në marrëdhënien mes tyre. Dhe situata ka agravuar me veprime të dhunshme. Ndoshta veprime që kanë tejkaluar masën. Për atë arsye, jam krejt dakord që duhet të ishim pak me forcat e policisë më të zhvillta dhe duhet të veproshin më shpejt, por kursesi jo nuk e besoj, por nuk e mendoj. Edhe është në turpin e një grupi politik që të sajoj e të bëhet pjesë e një budallalliku të tillë. Orlando Balla nuk ka qenë atë komisariat kur. Dhe nuk ka hyrë kur. E as më pak me 10 vet, e me 5 vet, e me pistolet, kjo është një sajes që i shkon për shtat vetëm Partisë Demokratike. Po edhe këtu mund të themi që ishte një skenar për të ditur qeverinë apo shumicën. Ore, janë dilemë, nuk kanë, e kupton tash ti, nuk kanë alternativë. Në vend se të merren me problematikën më të madhe dhe gjithë kjo turbullim ka një problem në mes, që quhet reformë drejtësi, në panik. Okej, Ndreu, po edhe këtu kemi implikim të strukturave shtetit? Nga informacioni që ju keni? Apo thjesht ju akuzoni Partinë Demokratike? Më duket apo i ndava gjërat. Thash ka një farë për mendimin tim mos veprimi në fillim kur është shfaq konflikti mes vajzës dhe djalit. Jo, në raport me këtë që ju e quani fabul. Ndërsa kjo tjetra pastaj është një sajes turpi. Kjo është gjithë një alibi e cila sajohet në disa laboratore që i kanë ngrejt Partia Demokratike dhe nuk di se ku do shkojë me këto. Me këtë se nuk kuptoj ku do shkojë. Jo, më thatë pak më parë që nuk është Basha njeriu s'është mësuar me këtë lloj hilesh, po kush është mësuar në këtë? Çku del në konferencë për shtyp dhe qesh i egzaltuar se ka zbuluar një gjatë madhe, ai duket qartë se nuk ka idenë e përvojës se si duhet verifikohen të gjëra. Dhe me merr pa bos një verifikim dhe e nxjerr dhe del aty dhe ngre kokën dhe qesh. Po e shfaqsoni me sa shoh. Po e shfaqsoni për të fajsuar dikë tjetër. Pastaj shfryhet si tullumbace se e grizim me del si sot që për mua la kokra në namit po flasim shqip. Por mos më ashtu del më e mira. Për atë do ishte të thoshte që le të presim prokurorinë dhe të bëjë të shkojë deri në fund. Se sa merret dhe ngul këmbë se babalja i tij është heroi i cili i duhet dhënë në i dekorat dhe jo të një njeri rëndom pazari. Ju i keni dhënë disa argumente, zoti Basha, sepse ju e keni përcaktuar hetimin 4 muaj përpara se prokuroria të vinte këtu. Ju keni thënë që kur doli video në televizor që nuk është Agroni dhe pik. Po s'ka qenë Agroni. Nga e dinit ju? Po e dinim se e para kishim dëshminë Agronit vetë. Se nuk ka qenë. E dyta nuk na lën njëri që në gjitha rastet kur bën sepse ka një plazor, merrni një ekspert kriminalist dhe pyeteni. Edhe kur marrim grojat e armëve, ne me syrin e lirë kuptojmë pak a shumë ose me gjumë me vesh ne kuptojmë jepet një konkluzion paraprak, pa hyrë në ekzaminimet më të thellësishme. Dhe thuhet po jo. E po të them një sekret, nga pozicioni i goditjes gjilfores në groj të armës, përcaktohet zakonisht se a është nga një të armë apo nga 2 armë në vend ngjarje pa lëviz fare nga vendi, ne mund përcaktojmë, por nuk mund ta themi me prova. Po e themi si bindje, po themi kanë gjyë 2 armë, kanë gjyë 3 armë, që aty pa ekspertim. Në fakt duhet ekspertimi që të marrë formë ligjore. Pra ka disa verifikime paraprake. Po pse s'bëjnë të verifikime? Ka pafësi e prokurorisë apo nuk ka drejt që janë disa vrasje të bujshme që ne s'po i dimë autorët? Unë flas me bindjen time me verifikime paraprake, prokuroria nuk mund të flas. Jam dakord, po pse ti do të barazosh tash ti ju i verifikoni, policia si verifikon? Denis, ti do më të zbarazosh atë vlerësimin tim me vlerësimin e prokurorisë, janë 2 koncepte të ndryshme. Unë mund të kem informacion dhe kam marrë një konkluzion paraprak nga një laborator që s'ndalon dot apo. Ma thuj. I kam thënë edhe zërin aty, nuk janë. Dhe plus edhe deklarimin privat të atij. Megjithatë, zëri, kjo ngjarje pati një efekt. Vllai i ministrit shkoi u dorëzua
Pse u dorëzuaj është pyetje kur gjithë kjo i qenë. Ministri nuk e ka mohu në asnjë çast. Ka qenë i vetmi ministër në Shqipëri që nuk ka mohu asnjë një çast. Ti ke vëllezër deputetësh të dënuar në Angli me emra të rrem sot të Partia Demokratike që ne vëllezër deputetët PD-s të dënuar për drogë, për trafiqe atje. Në Angli? Po në Angli. Mund na thonë ndonjë emër zoti Ndreu? Do ta themi kur duhet, jo tani. Do të bësh rënd kjo se jo. Do më bëj skup ti. Skupi besoj. E din ata që është. Do të ke vëllezër të grupit parlamentar të vëllezër të grupit të parlamentar të PD-s i ke aty. Këto për të dënuar me drogë. Bile që bërtasin shumë. Që bërtasin shumë. Për luftën kundër krimit. Zotëri, ajo parti nuk kupton se ku e ka. Jo, kjo ka gjë se duket sikur ju jeni më shumë bamirë se duhet. Ju keni informacion dhe mos më intimido mua se jam specialist i policisë, nuk jam publikoni ju. Nuk jam ato. Do ishte sepse Basha flet këtë për dekriminalizimin. Më lere të presim dhe të sjellim verifikim. Zoti Ndreu, Basha ka sjell paketën e dekriminalizimit të politikës. Tani ju dini cilit politikë? Vetimu pra politikës. Basha ka sjell një draft për të zhbë reformën dhe ta tha ambasadori. Nuk ka rëndësi ajo. Rëndësi ka. Ore, më falni. Rëndësi ka morali ku mbështetet platforma e PD-s. Ai thot për lidhje me krimin. Çini moral më ka. Tani ju dini që deputet PD-s kanë vëllezër trafikantë. Çfarë morali flet? Po s'ka pra moral. Morali i PD-s morali i PD-s është janë atemum direkt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga ndihmë zëvendës sekretari i shtetit dhe nga ambasadoria gjermane drejt qartë. Që kjo që bëhet donë të zhbëjë reformën drejtësi. Dhe këtë probleme të zgjidh pak. Kjo është një hulli për të gatëruar komplet sistemin dhe gjithë kjo tymnaje që krijohet gjëja për një kriminalitet dhe kriminaliteti nuk ekziston, sikur thonë to. Ne sot penalizohemi për krimin e vrasjes, por për cilën vrasje? Kur Lulbasha na e la në 2013 me 100 vrasje, 120, 115, 113 dhe ne sot e kemi me 60. Ne kemi ullë 60% vrasën dhe ne du të themi se e kemi fut vendin kaos. Kjo ndodh në gjykimin e vetëm të kësaj opozite në botë. Nuk ndodh askund, nuk ka shans. Dhe krimi matet me statistike, me fjalë. Statistik e kam thënë, stërthan, dhe po ta bëj qartë edhe ty. E kam thënë në parlament, por nuk i kuptoj se nuk bëjnë vetëm 3 statistikë zyrtare, janë 3 institucione që bëjnë. Është Policia e Shtetit, është Prokuroria, është gjykata. Mundet të bëj matet krimit edhe media, edhe një organizatë jo qeveritare, por do të tregoje si, ku i ka marrë danët. Edhe i parti politike mund ta bëje, po si, ku i mori danët. Atë ka bërë përshtypje një fakt. Më thuj një rast, kur në artikulimet për kriminalitetin, këta zotërit kanë përdorur një shifër. Më thuj një shifër, që kriminaliteti